Kinës. O Meto, unë jam betuar që sot vallai që nuk futem më me njerëz live. Kam zënë berë, do bëj edhe histori në Instagram tani. Pse? Nuk dua, vllai, të futem më me njerëz. Do të bëhem pak i rëndësishëm më me, se kam qenë shumë djalë i thjeshtë dhe ma kanë marrë për vari karin, o vllai. Jo, nuk ka puna vari karin, dhe që problemi të ti. O baba, lau. Atë ti është problemi që të marrin me zemër të mirë ty. Po pra. Thënë na vari karin kjo, a kupto, këtu e kemi këtë. O babale, o mreti vllai. O vlla, më bë port Klevis Shela, më bë port Big Show, më bë port Klevisi Koçi, më bë port i tjetër. Pa i bërë tu e respektuar. Po ti a jep mundësi më fut me ty live. Po pra. O babale, o vaj, trurit zoti, o babale. Ti vetë jep mundësinë. Bëja si Aleksi, tamam e rëpshi, o vaj, Aleksi nuk është budallar, Aleksi. Aleksi është pjesë some, o shok. Babale mos e të vlla. Aleksi është pjesë. Zoti duhet na babale, vlla të kam mos agjit, babale. O babale, më edhe këtu nga unë jetu gjujt, mësuar gjoa zemra vajtur. Për zotin babale ta di për nder shumë. Rëp babale, është djali, rëp. A di me kë lozun më shumë? Me babalen, me profesorin dhe me ca të huj, me Klevin. Po babalen kur nuk e nin duke sha. Ja, ja, babali është djalë njëshë, po. O, edhe unë si kuptoj dy njerëz kur po vjen Bjanovc, be. Unë si kuptoj qysh dikush mund me nguc, me ngacmu këtë person. O vllai, ore, më vdek Denaro do bëj story në Instagram, o vllai, jam betu për kokë çunit, o vllai. Të çka? Që s'futem më në live me futë rëp, do ku dore, në live me mu. Kush do me mu tek e tek. Po ti futu mrenda, po s'ki që me i futë edhe tjertë. Jo, jo, brenda do futem unë, o vlla, po s'futem më me kështu me tjerë, me i fut të tjerë. Fare. Vetëm në një që më hajet muhabeti, që më respektojnë, që Po, flasin. ti e ki audiencën e mirë, ti ki italian, ti ki ato, zi pse futesh me këta? S'futem më, jo. Vetëm jo e çuni keq, jo e kështu ik. Po, Va, edhe kur ty për shembull me çunat, pas më pëlqeu në njëri the më çuna unë ikar. Unë e shoh vjen Klevisit qëtë porth. Si ara. Tjerëve i rrin kështu, o vllai, e di si i rrin tjerëve. Po, pse ti e lën me të mirë, hajde hajde si djali i mirë, hajde hajde si djali i mirë. Po, po. Po jo, po si fus më live fare. Më në qënë. O vlla, kam 2000 veta live, o met, ora 5. Po vlla të gjithë i ki, edhe kemi pas. 1800 veta. Ëndër e kam me Këtë metin. O bandit, le se nuk është djali keq dhe metit, kam vlla. O met, le e banditin se e kena shok, rëp nuk është djali keq. Ma more kari mu për banditin, po ku... Le tani pra këtë Po ku muhabet. kari mirë në me banditin, si ka 200 pound në xhep. Po jo mos e banditi punon o bro, se ka lek banditi. Po çfarë lek ka banditi, po i Ka se punon o met rrezikon në burr, si Po po çfarë rrezikon në Po rrezikon. një punë në burr. Po le tash jo met, tash. Ishe le muhabetin e banditit, po le banditin hallë vet. Ku mirë në unë me bandita, me që bandita të banditën punojnë, ha kari mu për të A ëndër e kam. O bandit, po le. Ëndër më kanë edhe duro. Qa, nuk është të të bë asnjë gjë banditi tani. Le këtë Po mua. nëse më ki ëndër, atë Zvicër dal që ëndër. Ta i midis edhe kthehesh. Po e qa ki, po i ti e gangster ti TikTokit. Rrim puntua, luje që aty rolin tënd. As Po me le ka tani herë që hy live do më u karra. As t'kum përmend kur, as mos më përmend, as du me qa, as s'kisha më përmend, ti më puntua, unë punë të mija dhe hec. As du më marrë me di me ty. Po bandita, ma në vaj, më burr, le se shaje, filloni, bëni, zjeni kot tu tani, qa fitu, leo me të burra, ma në të keqen vllajër burr. Po vëlla, as nuk kem të e shas, as du me Je, shas. po, mirë ta thaj fjalë, le e vari karin futi blogger burr. Ja the edhe ti, boll tash. Le. Pse iku? U mërzit ajo. Iku, u mërzit e por normale, por tani vari karin. Shi arab në pjellë, dhe është bo ki TikTok, o vaj, për ditë qerre. Rafela, dove sei uh, Citola? Vieni la live Citola. E fiku fare, po është mërzitur dhe ai. Jo, bro.